Në momentet e debatit mes Romeos dhe Eglës, tensioni rritet gjithnjë e më shumë. Romeo, i emocionuar dhe i pikëlluar nga disa situata në shtëpi, fillon të shprehë frustrimin dhe zemërimin e tij ndaj Eglës. Ai e akuzon atë për sjellje të pashëndetshme dhe për të qenë përgjegjëse për situatat e ndryshme të tensionit në shtëpi. Kjo irriton Eglën, e cila nuk pranon akuzat dhe përpjekjet e Romeos për ta kthyer fjalët kundër saj. Në këtë moment, situata mes tyre shkon në një rrugë të keqe, me fjalë të rënda dhe ofendime që shkaktojnë konflikt. Egl, e zemëruar nga akuzat dhe ofendimet e Romeos, përgjigjet me të njëjtën monedh, duke e ofenduar edhe atë. Kjo përplasje verbale bën që atmosfera në shtëpi të jetë e ngarkuar dhe të ndjehet tensioni midis të dyve, ndërkohë, banorët e tjerë të shtëpisë ndjejnë tensionin dhe përpiqen të ndërmjetësojnë, por situata duket se po përkeqësohet gjithnjë e më shumë. Romeo dhe Egl nuk pranojnë të tërhiqen dhe vazhdojnë të përplasen në një val ofendimesh dhe kundërshtimesh.